Nesër, në qendrat urbane do të dalin në këmbë vetëm pensionistët deri në orën 11. Ishte ky postimi i kryeministrit Edi Rama, i bërë publik pas ditën e djeshme në rrjetin e tij zyrtar në Facebook, që nxori sot nga banesat 10 pensionistë dursak. Pas më shumë se një muaj qëndrimi në shtëpi, pensionistët dursak kanë shijuar sot në maksimum liridaljen e tyre, që në orët e para të mëngjesit deri në orën 11, kur mbyllej dhe fasha e orarit të lëvizjes për ta, pensionistët kanë shëtitur të qetë. Pensionist vetëm, në çifte, por dhe të shoqëruar mes miqtë të afër. Pensionistët e qytetit bregdetar janë gëzuar sot ditës së ngrohtë dhe me diell. Pran detit dhe në ato pak hapësira të gjelbërta, lulishte që ka qyteti i Durrësit, kanë qenë këto zgjidhjet të bëra nga mosha e tretë. Ata kanë kaluar orë relaksi kështu në natyrë, duke haruar të paktën për sot kërcënimin që vjen nga COVID-19, ku jo më larg se përtej detit kanë humbur jetën mira të mëshuar. Me maska, doreza, pensionistët kanë shfrytëzuar këto orë lirie për të takuar njëri tjetrin dhe për të shijuar natyrën. Respektimi i distancave është vënë re prej tyre, ndërkohë që orët kanë kaluar shpejt dhe sapo akrepat kanë shënuar 11, pensionistët janë drejtuar shtëpive të tyre, me shpresën se do të kenë mundësi për të lëvizur edhe gjatë fundjavës tjetër.